zemrë. Po, nuk mundesh me përfundu një debat pa e përmani sa në shumë të rëndësishëm. Për mu, kjo është personifikimi i guximit. Kur një jetën tem, s'kum pa dhe zbesoj që ka me pana e njëri ma të guximshëm. E du të mi përmeni një katër sene. Për shambë, e para është debati kur kjo shka në Sërbi në vitin 1993 dhe japë një intervjis në televizionin BK, Braqa Karic. Tri orë, une e kam qatë intervjis, Milena është ta i shkon mirë me pruna e herë dhe me shfaqën në një emision, kështu së shumë me rëndësime, po. Për lakë në 7... Me 7 milion sërë për lakë njëri aty. Êshtë te për e gudzimshme së është në vitin 93. Apo kuptan edhe aty dhe thëtë unë ka marë sot këtu në Beograd, me i ranë guj popullit sërë, popullit vlasë sërë, edhe me lut me jek dorë pri politikës kriminalit Miloševićit, se kemi me shku në luft nëse vazhdojmë kështu, ka me uder gjaku derin gu, edhe keni me hup Kosovën, po mani s'kena me mujt me jetu si vlazën bashkë. Kjo është ne. Dë, është një intervjis në 98-ën, kur kjo e për Radio në Evropa e Lirë, balafaqohet me Drashkovićin në televizion. Është fantastike, komplet. Aty, për shambull, Drashkovići i thëtë Shqipëria, thëtë shteti Shqiptarë, thëtë për i shkollan terroristët, thëtë, cilë përfutën teritorin e Kosovës dhe përna bojnë probleme. Dhe ma që i thëtë nuk janë Shqiptarë terrorist, po shteti Sërbë është terrorist. Dhe me thënë, është fascinant guximi i ti, me u balafaqohet me politikanë, sëpse neve sot na do këtë letë, adin se na përlami në për studio, i tha kështu, më tha ashtu, adin, po në atë kohë u konë shumë sani madhë. Sani tjetër i madhë, 3 edhe 4, 3 është këj 98-ën, 13 gusht 98, këj pranën me konë përfasu si përgjithshëm politiki u qëkës me hapë zyrën Prishtinë. Po do ashtë me pas guzim të madhë me bu këtë senë. Mose harani një senë, korrekt 98-ës u qëkëja për të ju se ho shpërbo. Edhe është adem demaci aj që e pështon u qëkën kër e merë me konë përfasu si përgjithshëm politik, fitusi Sarovit, fitusi Leo Eitinger, fitus i qmimit konferences e rektorve të Evropës e kështu me madhë. Dhe sen i 4 që e karakterizon guzimin e ti, janë ecjet që i banë 99. Për shana shqiptarët e kanë shok të tonë kohën, sepse pse kë ju ka pengu që kë ka guzu me dalë rrugëve dhe mu përla me politësërë. Se thëj ke, kërë kom bëj intervjista me dhe ke, unë deshta mi shti me vra sa harovin, për nuk e hangrën ata, se të meqëm. Për ka pasif me... Me vra. E të shqiptarëve ju ka pengu kja se ka thonë pse... Se që kanë thonë këta, këta kanë menu kështu, pse kë mos më tutë si na? Pse mos me kone dhe kë tutë si kur na? Edhe ju ka pengu që kjo është një 3.000 jashtë zakonisht. Se frika vyrtyt. Po. Sa një tjetër se a i thike rrugova në tjike, tutat e veta jashtë përndaj ti popullës. Në ndhejtë. Ja i ka post, popullës, ka post me vojë. Ta shë të osilimet, të osilimet. A kam post të dytë bashkimin komtar, se kur pëjtëm, pse pëjgjuhën veç dhe maqit, kë si ka prej sakica në një vend, të popullë, osilimet. A ka post edhe rrugova në fillim bashkimin komtar? Po. A je ki dorë për bashkimit komtar? Po. A je ki dorë dhe adem dhe maqit? Po. A ranë të dytë në pavarësi? Po. A hekën dorë të dytë për pavarësis, dhe ma që shkojtë e Balkania, a rrugova shkojtë e Rambujeja, që ishë autonomi, ishë maketë se Balkania. Se s'pijgjuhëm i rrugovës, mi thone, pa të bashkimin komtar, shkove të pavarësia, pranove autonomi me Rambujen. Po pijgjuhëm i vëzë demasis, kjo është pasoj e propagandës që e ka bo LDK-ja dhe mjetët e sajtë informimit kundër demasit. Edhe në fund, për me mshel, është që, qka mu më ka fascinum, është kë, në vitet e 60-a, 70-a, 80-a e ka kundështu regjimin e Titos. Në vitet e 90-a, kjo e kundështon në regjimin e Miloševićit. Në 99-ën, kjo e kundështon në bashkësinë ndërkombëtare. Albrajti ti thotë, jo, nuk e pranoj qëto. E kundështon në mikun mas luftës. E që kam pengon është në fund tjetës vetë, shkon edhe i dorëzohet ashtë në faqit e i bjenë pra. Qa e më doke që është... Që ka ndohë që? Edhe pse dërshet si dërzim? O da është me kundështu atë regjim, sepse 2008, 2015, dheri sa kjo është në gjendje me folë, kjo janë bajke anën ati regjimi, ati sundimi, edhe e më pështet. Kjo është maj mirë, ma pak i kesë. Mune është me ka asu regjimin e Shqiptarësit, me regjimin e Miloševićit, me regjimin e Titus. Larga saj, larga saj, mirë që intervenove për me sharu, nuk e krasë. Që e linë argumentimit kërë? Që e linë argumentimit kërë? Nuk e krasë, mirë që ndërhyrje me në sharu, validerit për ndërhyrje. Nuk e krasë, unë regjimin e Titus edhe të Miloševićit, e as me bashkë,